Të nderuar miq, selam aleikum. Takohemi bashkë sot përsëri mbas një dite tjetër të agjërimit. E sot do të flasim për një temë mjaft interesante. Do të flasim për hulumtimin e të metave. Pra, në jetën e përditshme mund të shohim personazhe të ndryshme të cilët e kanë si thua pasion pjesën e hulumtimit të metave të dikujt tjetër. E sigurisht për të folur mbi këtë çështje, domethënë un kam të ftuar në studio hoxhën e nderuar Gentian Mara. Selam aleikum, hoxh, mirë se erdhën në studio. Aleikum selam, të lutem mirë se vini. Atëherë hoxh, për ta filluar, sigurisht njeriu cilësohet si një krijesë e mangët. E sigurisht se vetëm krijuesi është i përsosur, do të thoja. Në fakt, si ta kuptojmë pjesën e mangësisë tek njerëzit? Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, u bihi nësta'inu, nësalli, u nësallim ala l-mab'uthi rahmetan lil alamin, sejidina Muhammadu ala alihi u sahbihi e gjmajin. Si gjdo pun të mirë dhe këtë emisionën njësë me falendrimin e Allahu subhanahu wa ta'ala, me përcjellin përshëndetjeve tona mbi profetin Muhammad alaihi salam, familjen e ti, shokët e ti dhe mbarët atë cilët e ndjekin dhe pasojnë udhën e ti dhe në ditën e fundit. Fjala insan, njeri pra, fjala insan, në nocionin e saj gjuhësor, është një krijesë e cila harron shumë, harron shpejt, harron dhe gabon shumë në të njëjtën kohë. Pra, krijesa në vetvete, duke gabuar dhe duke harruar, nuk numërohen se sa gabime mund të ketë bërë. Profeti alayhi salatu wasalam na tregon në një fjalë të tij ku thot: "Kullu bani adama khata wa khairul khata'ina tawwabun." Mbar bita e Ademit janë gabimtar. Pra janë të mangut, qoftë në sjelljen e tyre, në mentalitetin e tyre, në njohuritë e tyre, mbetet gjithmonë krijesë e mangut. Por më i miri i këtyre gabimtarëve është ai i cili pendohet. Në historinë e profetit Musa alayhi salam kemi fragmentin ku Zoti i Gjithësisë flet relatën apo lidhjen e tij me një personazh tjetër që quhet El Khadir apo Hizri, sikurse jemi mësuar në gjuhën tonë shqipe, domethënë ta emërtojmë shpesh atë. Pra Musa alayhis salam kishte krijuar një bindje në vetvete se është krijesa më e ditur e Zotit, duke qenë se ishte profet. Profetët pra janë njerëzit e përzgjedhur të Zotit, por në të njëjtën kohë nuk mund të themi se në të gjitha fushat e jetës ato janë më të diturit. Ndaj profeti alayhis salam në historinë islame ajo që njihet ndryshe si lufta e Bedrit, kur zgjodhi një vend për të ndërtuar kampin e tij, një prej sahabëve i tha: "I dërguari i Allahut, a është revelat për i të madhit Zot diçka e tillë? Pra është urdhër sepse Zoti është i përsosur dhe din të ardhmen, apo është përzgjedhja jote dhe taktikat e luftës tajë është përzgjedhja ime?" Atëherë i dërguari i Zotit tha: "Nuk është ky vendi adapt, nuk është ky vendi i përsosur për të bërë diçka të tillë." Çfarë ishte përgjigjja e profetit alayhi salatu wasalam? Ishte: "Ju jeni më të ditur se nga unë në çështjet e dynjas, në çështjet e kësaj bote jeni më të ditur, pra nuk është se është i përsosur." Në çështjet e fesë, profeti jo është i gjithdijshëm, por është vazhdimisht i lidhur me Zotin e Gjithësisë apo me mesenxherët e Zotit. Në rastin konkret të Hazreti Musait alayhi salatu wasalam, pra Zoti ja vërtetoi dhe ja faktoi diçka të tillë se ti nuk je krijesa më e ditur. Pra njeriu në vetvete nuk është krijesë e përsosur. Dhe ja faktoi nëpërmjet personazhit Hizrit alayhi salam që ka krijesa më ditura, dhe kështu vinë njerëzit në bazë në lidhje me njëri tjetrin derisa mbi ta qëndron Zoti i Gjithësisë. Çfarë përfitojmë ne nga diçka e tillë? Nga kjo ne përfitojmë të mos jemi paragjykues me njëri tjetrin, të mos merremi me tmetat e njëri tjetrit, mos hulumtojmë tmetat e njëri tjetrit. Pra, është një lidhje kjo tepër e bukur që të gjithë jemi të mangut. Kush në një aspekt, në një drejtim dhe kush në një drejtim tjetër, kush në një sjellje e kush në një veprim tjetër e kështu me radhë, t'i japim dorën njëri tjetrit, të ndërtojmë shoqërinë së bashku, të ndërtojmë një shoqëri të shëndosh, të ndërtojmë një shoqëri islame të shëndosh dhe të mos lejojmë që shejtani i mallku të na përçajë, e veçanërisht në këtë ditë të Begata. Hoxh, por sigurisht për të arritur të bëjmë diçka të tillë, duhet që
të mbulojmë të meta të njëri tjetrit. Dhe cila është vlera e mbulimit të metave të dikuj tjetër? Është kjo një porosi profetike? Normalisht që njeriu tek vetja ushqen të mirën dhe të keqen. Profeti a.s. në mëson, kullu me uludin ju le duale lë fitrë. Gjdo i lindur, pra gjdo njeri cili lindë natyrën e pastër njerëzore, jam prindrit ata të cilët japin drejtime të ndryshme fetare, pra të krishterë, musliman, hebre, e kështu me radhë, thotë, pra po ta lem njeri ju në natyrën e ti, është i kristalt, është i pastër. Pra natyrshmëria e njeriut, por janë ndikimet njerëzore, janë ajo çfarë ushqehen nga shoqëria, e veçanërisht nga familja, që nxjerr një njeri i cili mund të fillojë të shoh veten ndaj të tjerëve, pra duke hulumtuar në të metat e të tjerëve, duke nxjerrur në pa të metat e të tjerëve, ti sikur dëshiron të tregosh se ti je dikush i vet, pra unë nuk i disponoj këto të meta. Profeti Alihi Sallatu Wassalam na porosit dhe në të njëjtën kohë tregon vlerën e atij i cili mbulon të metat e tjetrit, ku thot, kush me nefesan mu'minin kurbeten min kurabi dunja, nefesallahu anhu kurbeten min kurabi jomil qiyama. Thot, kush ja lehtëson një breng, një hal, muslimanit, besimtarit, nga brengat dhe halët e kësaj bote, Zoti i lehtëson një nga brengat dhe halët e botës tjetër, dhe kush e mbulon muslimanin, dhe kush e mbulon muslimanit një të metë të tijen, dhe gjithë ne jemi njerëz me të meta, por jo të meta të cilat janë në dëm të shoqërisë, se nëse do të kemi një person i cili vjedh apo mund të ketë vese të tjera që mund bjerë prej e krimit të tij, sepse ky është një krim në vetvete, e krimit të tij tjetrit dhe po themi që po ja mbulojmë të metat. Ja mbulojmë personit. Ju po flisni për gabimet që bën pa dashje. Po flasim për këto që thon ndryshe janë natyrale. Po. Thon ndryshe që janë natyrale. Të paprit. Pra nëse është mundësia që këtë person ne ta ndihmojmë atë. Kemi një shembull konkret për këtë që quhet ndryshe hulumtimin në të metat të tjerëve. Pra nëse Zoti ty ta shfaq diçka, ta mundsoj ta shfaq diçka. Ky mbulim i të metës së tjetrit, pra mos hulumtimi, nëpërmjet mbulimit si arrihet të realizohet, nëpërmjet këshillimit. Kemi rastin e Malik ibn Dinar, rahimahullah, një prej dietarëve të Islamit, një prej dietarëve të shjuar të Islamit, i cili është parë në namazin e sabahut, të një dite, domethënë të zakonshme, shkon në xhami bashkë me një person që shquhej, pra ishte hajduti i zonës. Dhe i thonë Malik ibn Dinar, pra habiten, pra dietari shoqërohet me një person të tillë, si ka mundësi? Thotë ky person erdhi të na vjedh. Në shtëpinë tonë erdhi të vjedh. Mirë, po ne i vodhëm zemrën thotë këtij. Pra i futëm, mbollëm dritën e besimit. Po. Duke parë një tmet tek tjetri, ty të lind përgjegjësia e ndërgjegjësimit të tij, e këshillimit të tij dhe të marrjes të tij, përdore dhe t'ja tregosh të mirën, sepse ky që gabon, ky ka një të mangut më shumë se sa ti në vetvete. Është vërtet. Dhe personat të cilët si thosh e kam pasion, do të thoja ulumtimin e të metave, ata të cilët janë gjithkohës duke u rrokur për të kapur dikën gabime por të zbuluar një të metë të dikush tjetër që është njerëzore, do thuash. A është kjo pjesë e një karakteri të dobët të njerëzit? Njeriu si krijesë mbetet krijesë e dobët. Mbetet krijesë e dobët në të gjitha aspektet, domethënë, për treguar se i plot fuqishmi është vetëm Allahu xhelle xhelalu. Mirë po Zoti në rastin konkret, pra në jetën ku flet për tre ndërsmundjet më kryesore të një shoqërie që e shkatrojnë, dërmojnë një shoqëri, e para është paragjykimi apo hamendësimi. E dyta vjen hulumtimi në të metat e të tjerëve, ku thotë wala tajassasu, dhe mos hulumtoni në të metat e tjerëve, dhe treta vjen përgojimi. Nëse do t'i eliminojmë këto tre sëmundje nga një shoqëri, ajo shoqëri do t'jetë shëndosh. Personi i cili preket nga këto simptoma, sepse këto në vetvete domethënë janë sëmundje të shpirtit, preket nga këto simptoma, tregon për boshllëkun që ka në vetvete. Pra kërkon të ndërtojë veten e tij dhe mendon se të ndërtosh veten apo të nxjerrësh më pa veten tënde, nevojitet të ulësh tjetrin, të kërkosh në të metat e tjetrit. Ne po themi që të gjithë njerëzit, përveç profetëve janë gabimtar, pra kanë të meta, ndërsa profetët i ka ruajtur Zoti xhelel xhelalu për treguar se janë të përzjedhurit Allahu subhanahu wa taala. Pra, këto, nëse do të hulumtojmë
gjithçka rreth jetës tij me patjetër që ne do të vrem të meta. Se për ndryshe nuk do të kishim fjalën e Imam Malik ibn Anas, pra dietari i madh i cili tha min kullin yu khatu yuraddu illa min sahibi hadha al-qabr wa shari ila qabri nabi alayhi salatu wassalam, për kujtdo merret dhe lihet, qoftë prej veprës apo prej fjalës tij, për poshtë Zotit të këtij varri të bëri me dorë nga varri i profetit alayhi salatu wassalam, pra për nga drejtimi i varrit të profetit alayhi salatu wassalam, vetëm ky tha është krijesa pra e cila ndiqet. Ndërsa në tjerë, sa do që të kemi arritur grad, apo sa do që të jemi njërës shoqëror, e tjerë më rallë, mbetemi krijesat të mangut, a krijesat të meta, do të gjejmë të meta tek njëri tjetri. Është vërtet për shkak se nuk jemi perfekt, është ajo që thamë dhe në fillim. Mirë po, hulumtimin disa e kanë profesion, hoqë. Ndërsa dikush në ndjek tani mund të thotë në regullë, por unë jam në këtë profesion duke bërë këtë për sigurinë kombëtare, apo për sigurinë shoqërore. Çfarë mund të themi për këtë pjesë? Allahu të shpëlbof, kjo është një pyetje me të vërtetë e goditur, me të vërtetë e qelluar. Çështja e sigurisë kombëtare, domethënë ajo që quhet ndryshe shërbimi informativ i një shteti. Ajo mban në këmbë një shtet, mban në këmbë sigurinë e një shteti, të qytetarëve të tjerë më radh. Keq menaxhimi i saj është diçka tjetër, nuk po flasim për keq menaxhimin, por po flasim institucioni si institucion, a është diçka është përblyshme në vetvete. Pra do të ishte kjo pyetja ideale që është përblyshme në vetvete. Kemi rastin në rrethimin që ju bë Medinës së Profetit Ali sallallahu alaihi wasallam, ashtu quajtur ndryshe betejë e Hendekut. Në betejën e Hendekut Profeti Ali sallallahu alaihi wasallam domethën rrethohet nga një ushtri e papar në ato vise prej 12,000 ushtarëve. Thotë dhe në një qast kërkonte, pra pasi ishin drejtuar Allahu Xhelle Xhelalu me lutjet e ndryshme, kërkonte në një qast të merte vesh se çfarë bëhej. Pra pse profeti Ali sallallahu selam kërkon të angazhoj individin dhe nuk po i lutet Zotit dhe Zotit do ta njoftonte atë? Pra për të treguar individit se si duhet të funksionoj, duhet të lëvizësh, të nevojiten informacione për kundështarin. Dhe në aspektin e sigurisë çdo kush është kundërshtar. Në aspektin e sigurisë çdo kush domethënë është një kundërshtar i yti. Pra ky institucion nuk njeh dhe nuk duhet njohë njerëz emocional. Duhet njohë vetëm njerëz të cilët e kryejnë profesionistin. Pra me përpikmërinë më të madhe. Thot profeti Alayhis salam, kush po shkon dhe të na sjell lajme prej tyre se çfarë do të bëjnë? Thotë, mbetën pra sahabët, ishte një natë, thotë, tepër e ftohtë me shumë erë. Thotë, derisa profeti alayhi salatu wasalam thret në emër, këtu u bë detyrë. Qum ya Hudhaifa. Ngrihu, thotë Hudhaifa. Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu. Thotë Hudhaifa, porosia e fundit e profetit alayhi salatu wasalam para se të shkojë atje, la tudhiruhum alayna. Mos ne i fërsulë Hudhaifa. Detyra jote është të shkosh dhe të na sjellësh planet e tyre, pra çfarë kanë plan ato për të vepruar. Jo të ndërmarrësh ndonjë veprim në kokën tënde që do të na shkaktojë probleme neve. Thot Hudhaifa ibn al-Yaman, dhe shkova aty ku ishte dhe zjarri më i madh, pra që ishte komandanti Ebu Sufjani radiyallahu anhu. Thot dhe Ebu Sufjani ishte njëri tepër i zgjuar. Në një çast e ndjeu, domethënë rrezikun, nuk i njihte të gjithë. Thot e ndjeu rrezikun dhe tha: "Un ndjej se në mesin ton ka njerëz të futur, pra që kanë ardhur nga jashtë, nuk janë pjesë e jonë, nuk kanë ardhur për qëllimin ton." Ndaj thotë Ebu Sufjani, gjithsej cili prej jush le të pyesi shokun e tij se kush është. Hudhaifa ibn al-Yaman këtu me vigjilencën e tij që ja mundsoi Zoti Xhelel Xhelalu, thotë e kapa për dorë atë që ishte pranë meje dhe pyeta: "Kush je ti?" Dhe ju përgjigj që unë jam filan fisteku. Mirë që e ke yuni. Dhe ai nuk e pyti më Hudhaifën se kush je ti. Kush je ti? Thotë Hudhaifa ibn al-Yaman, thotë në një çast, thotë kur e pashë Ebu Sufjanin, i cili ngrohej aty para zjarrit, e vendosash i jetën në hark dhe thash: "Nëse unë do ta vras, domethënë këtë komandant tani, do ta mbaroj këtë luftë." Thotë dhe sikur më tingëlloi, pra fjala e profetit alayhi salatu wasalam: "Hudhaifa, mos na i vërsul. Detyra jote është kjo. Pra ta kryesh këtë detyrë, e cila i shërben shoqërisë të gjithës, pa emocione, pa përdorur, e tjerë më radhë, dhe pa interesa personale, jo pa interesa materiale, po pa interesa personale,
nuk ka asnjë gjë të keqe, përkundrazi, domethënë është diçka që i shërben vatanit, i shërben vendit, i shërben shoqërisë, është diçka e lavdërueshme. Është e rëndësishme. Por thash pak më parë, na ndodh që të përballemi për ditë ndoshta me njerëz të cilët e kanë vesur lumtimet metave. Dhe pyetja që bën në kokë besimtarit se si duhet të sillem me një person të tillë, në rast se unë hasi besor një person të tillë. A është ajo që u that më parë që duhet ta këshillojmë apo nuk do të shoqërohemi fare me të? Profeti alayhi salatu wasalam na mëson një hadith sepse fjalët e profetit formojnë gjithse e cila një ndërtesë të madhe e cila quhet ndërtesa e profecisë, pra nuk merret një fjalë dhe tihet. Në një fjalë të tij na mëson dhe thot la tu sahib illa mu'minan wa la ya'kul ta'amaka illa taqi. Mos u shoqëro vetëm se me besimtarin dhe mos të ushqehet prej ushqimit tën, pra në shtëpinë tënde vetëm se i devotshmi. Ky është parimi i bazë yni. Ky është parimi i bazë. Por në realitet, profeti alayhi salatu wasalam a është shoqëruar me persona të cilët kanë pasur vese të ndryshme. Pra nuk po themi vetëm për këtë vesë, kanë patur vese të ndryshme. Ja një rast konkret për të mos u zgjatur shumë në emisionin ton, pasi do minutazhi besoj se është i kufizuar. Në mesin e shokëve të profetit alayhi salatu wasalam është një person që quhet Abdullah. Abdullahit ja kishin vendosur llagapin El Himar, e thrisnin gomari. Abdullah i kishte një vesë që ishte pirja e alkoolit. Dhe profeti alayhi salatu wasalam pra e kishte vendosur ligjin e Zotit mbi të, ndëshkimin. Pra shok të kam, por ligji i Zotit, pra drejtësia duhet shkojë në vend. Thot një herë për herë, pasi Abdullah nuk pendohej nga veprimet të tilla, një herë për herë thot Abdullah, Khalid ibn Walid u zemru se si ka mundësi që profeti alayhi salatu wasalam e këshillon këtë person në mënyrë të vazhdueshme, pra ka fatin të shoqërohet me profetin sallallahu alaihi wasallam dhe ky nuk thën me çfarë me nënën e gjithë këqijave me alkolin, ndaj dhe ofendon Khalid ibn Walid, thot mahya Khalid, thot jo Khalid, thot sepse ky e don Allahun dhe dërguarin e tij. Habiten sahabët nga fjalët e dërguarit të Zotit. Ka qenë i vetmi person i cili e bënte profetin alayhi salatu wasalam për të qeshur, pra fuste gzim në zemrën e profetit me gjestet dhe veprimet e tij, të cilat herëherë domethënë ishin të dëmshme, ishin të dëmshme. Me kalimin e kohës Sa'd ibn Abi Waqqas, ajo që do të ishte ndryshe dhe përleshja e fundit midis persëve dhe perandorisë tashmë të muslimanëve në drejtimin e Umar ibn al-Khattabit radhiyallahu anhu, e kishë dërguar Abdullahin për të qëndruar, për që të mbyllin në këtë kështjel. Dhe Sa'di ishte i smur, nuk ngjitej dot mbi kal. Muslimanët po shtypenin nga ushtria kundështare e persëve me elefantët e tyre. Një çast, i lëshon bepra. Abdullah i thot gruas së Sa'dit, pashallahun, më lësho të shkoj dhe unë të luftoj. Nëse bie dëshmor, caktimi i Zotit. E në të kundërt, betohem Zotin se do kthehem këtu, pra nuk do shkoj të pi. Sepse bashkë dhe me profetin alayhi salatu wasalam në çlirimin e një kështjelle të hebrejve, ai përdori të njëjtën metodë, pra shkoi dhe gjeti alkolin. Sot dhe u bë shkak i kthimit të betejës në favor të muslimanëve. Sa'di, i cili e shikonte betejën nga larg, thonte kalin e njoh, është kali im, por kalor si kush është. Kur u kthyen të gjithë dhe ky nuk vdiq, domethënë u kthyen në prangosje, kur u kthyen të gjithë, Sa'di i pyeste se cili ishte kalor si mirë, pa askush nuk kishte arritur ta njohë pasi ishte maskuar. Thot një çast bashkëshorti i thot që unë e di se kush është ai. Po. Thot ai është filani. Thot edhe i tregon ngjarjen, domethënë shkon Sa'di ashtu sikur se ishte në gjendjen e tij, domethënë jo të mirë shëndetësor, shkon dhe e liron Abdullahin dhe i thot vallahi unë ty mas kësaj dite, pas kësaj që ti vërtetove, unë nuk do të prangos më. Dhe unë betohem Zotin, thotë se nuk do t'a pi më alkoolin. Pra dhe profetin alayhi salam nuk e la, me Ebu Bekri nuk e la, me Umeri nuk e la. Në këtë qast, aji i cili e ka një brumë të mirë në vetë vete. Me këta njerëz, shoqërimi ynë duhet tjetë i kufizuar për tjetë për të mirën e tyre. Pa. Pra mos të bëhemi tani që për shoqërohemi me ta për të bërë mirë, dhe të bohemi palë me ta në të gjitha aspektet, jo vetëm ky i cili hulumton në metat e tjerë, po në të gjitha aspektet, të jetë i kufizuar aq sa është nevojshme. Në fakt, hadithet profetike e janë mjaft interesante, do të thoja, ashtu siç edhe ju përmendët tashmë një histori edhe që na tregon ne se si duhet të veprojmë me atë që na del gjithmonë përpara. Megjithatë, do doja ndoshta i pyetje të fundit për emisionin e ditës së sotme,
do të thoja, ka një problem në gjithë historinë tonë. Cilat janë pasojat që sjell, çdo gjë ka pasojat e veta, apo jo? Cilat janë pasojat që sjell veprimi i një njeriu që e ka pasion ulumtimin e të metave? Pikë së pari, ky person i cili e ushqen, ja ushqen vetes hulumtimin e të metat e të tjerëve, ky shkatron të brendshmen e tij. Ky shkatron të brendshmen e tij. Ky arrit domethënë në një pikë në fund fare si ai shembulli që profeti Alayhiselatu Selam na përmend dhe na tregon që ma yazalu rajulu yakthibu yataharra al-kadhiba hatta yuktaba 'inda Allahi kadhaba. Njeriu gënjen, fillimisht e nis me njeriu domethënë i përmbahet vërtetës, po them pjesën e dytë të të keqes, Zotin e ruajt prej gjithë këqijave. Njeriu gënjen dhe vazhdon të gënjejë derisa të vuloset tek Zoti i Gjithësisë si gënjeshtar. Dhe duke u vulosur si gënjeshtar, pra arrin në një pikë që gënjen dhe beson të veten. Dhe ky person i cili e ka pasion të veten, të hulumtojë në të metat e të tjerëve, ky nuk ka më mundësi që ta shohë dikën, të dëshmojë për dikën se ky është i mirë, apo ky është më i mirë nga ty personalisht. Ky do luftoj gjithmonë për unin, ajo që e shkatroi shejtanin e mallkuar, sepse shejtani ishte në gradë tepër të afërta tek Zoti i Gjithësisë, pra ishte fillimisht ajo diferenca që krijoi midis Ademit alayhiselam, pra krijimit të Ademit dhe krijimit të tij, dhe filloi gjithçka të fliste rreth vetes, madje edhe në çastin kur Zoti e zbriti Ademin alayhiselam bashkë me bashkëshortën e tij në këtë dynja, i zbriti në këtë dynja, shejtani u betua se unë do t'i devijoj të gjithë ata. Shko, tha Zoti i Gjithësisë, se ti nuk do të devijosh vetëm sa ata që do t'jenë në rrugën tënde, për ato që do t'jenë të dhënë pas teje. Ajo që shkatron ky person në realitet, është pikë së pari, është e brendshmja e tij, pra ka vulosur të ardhmen e tij. E dyta, krijon një përçarje në shoqëri, sepse njerëzit duke u ambientuar me këtë të keqe, duke mos u mësuar që ta kundërshtojnë, ta mohojnë diçka të tillë, bëhet diçka normale, bëhet diçka normale, dhe si thot profeti alayhiselatu selam, i kthehemi edhe një herë asaj pyetjes që në parapriu në shoqërimi me njeriu me vese jo të mira, profeti alayhiselatu selam thot shembulli i shokut të mirë dhe shokut të keq është si shembulli i shitësit të parfumit të miskut. Nëse nuk bëhet shitësi parfumit, së paku thot merr aromën e mirë, pra merr emrin e mirë. Dhe shembulli i shokut të keq është si shembulli i farkëtarit. Nuk ka synim i dërguar i Zotit alayhiselatu selam të ofendoj farkëtarin si zanatali, absolutisht, domethënë qëllimi është tek diçka tjetër. Nëse nuk bëhet, pra që punon me diçka me era të ndryshme, domethënë jo të përshtatshme për njeriu. Nëse nuk bëhesh thot sikurse ai, pra kovaç apo farkëtar, thot do të marrësh prej aromës së tij të keqe. Pra dhe ky person, ky nuk mund të mbjellë diçka të mirë, sepse të gjithë jetën e tij, pra hulumtimin e të metat e të tjerëve vjen si pasojë një smundje që i ka paraprirë kësaj që quhet paragjykimi apo paramendimi. Pra fillimisht ka patur paragjykimin, e ka ushqyer paragjykimin, ka arritur më pas në atë që quhet hulumtimi. Tashmë ne kërkojmë fakte. Ty nuk të ka interesuar asgjë. E kisha unë një ndjesi. Po kjo ndjesia le të mbetet e jotja, nuk ka nevojë ta faktosh. Dhe pasi e ke faktuar, vjen smundja e tretë finale. Pra kjo është grada e dytë, në nevojit e tashmë grada e tretë që ta rrim tek ajo, që e synon shejtani, Zot na ruaj për isaj, që është përgojimi tjerëve dhe shpallja e fakteve të cilat ti ke mbledhur për të tjerët. Kjo mjafton, domethënë, për ta shkatëruar një shoqëri të gjithën totalisht. Ndërkohë që je duke shkatëruar veten tënde në fakt, nuk e kupton. Hoxhun, të falenderoj për gjithçka që përcollët ditën e sotme në emisionin ton. Kënaqësi e një. Të nderuar miq, ky ishte emisioni ynë për ditën e sotme. Folëm të minuta që kemi pasur në dispozicion për hulumtimin e të metave, personat të cilat kanë pasion hulumtimin e të metave, si duhet sillemi me ta, ose si duhet i këshillojmë këta persona. Unë ju falenderoj që më ndoqët dhe ju le takim në një emision tjetër. Deri atëherë, selamu alejkum.